Dhe tani kemi kënaqësi një herë zakonisht të madhe që do të mund të realizojmë një bisedë me një tjetër artiste të madhe shqiptare, tashmë të dëshmuar, unë do të thoja në skenat evropiane. Por që ajo asnjëherë nuk haron rrënjët e saj prej një shqiptarje, duke dashur dhe vlerësuar mbi gjitha kulturën dhe traditën me të cilën ajo është rritur duke e dashur atë lumjane. Kam një kënaqësi jashtëzakonisht të madhe që sot me ne në një lidhje të drejtë për drejtë kemi Hirsi Mamutaj, me cilën do të flasim për projektin e saj të fundit, për këngën e Çobanit, një këngë të mrekullueshme që Hirsi na e sjell në frymën dhe mënyrën e saj jashtëzakonisht të veçantë. Dhe natyrisht për angazhimin e saj për të krijuar një festival i cili unë them përfundimisht do të kthej vëmendjen e shqiptarve tek arti dhe kultura që është kultivuar për breza të tërë në pjesën jashtëzakonisht të bukur të Shqipërisë, në qytetin e Kuksit. Hirsi, po më dëgjon e dashur? Po, përshëndetje dashur, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që në mesin e gjithë angazhimeve që ke në këto ditë që po qëndron në Shqipëri, ke gjetë kohë edhe për ne. Faleminderit juve, do kisha dashur shumë të isha aty me ju sot, po për shkak të organizimit festivalit, më është dashur të qëndroj në Kukës. Atëherë, Hirsi, unë e thash që kënga e Çobani, që është një prej perlave të folku të lumës, këto ditë ka ardhur tek publiku shqiptar në një format krejtësisht të themi tjetër, me një frymë më ndryshe, por gjithmonë duke ruajtur atë mesazhin dhe atë të themi veçantinë e këngës lumjane. Disim duket sikur kjo kënga e Çobanit, mënyra se si e keni krijuar dhe si e këndon, sikur na flet për këtë Hirsin që po kthehet tek rrënjët e veta, tek Kuksi vet realisht. Kam të drejtë? Ke shumë të drejtë, është shumë e vërtetë. Dhe si nga ana profesionale e realizimit, nga ana muzikore, ashtu edhe nga ana emocionale. Është 100% Hirsi sot, sepse aty mbledhen si studimet e muzikës klasike, ashtu pothuajse edhe eksperiencat e mia të muzikës pop. Normalisht kjo është një nga është himni i lumës, do ta thoja, jo një nga, po është himni i lumës. Është një këngë që mbar të vlera artistike shumë të mëdha dhe vlera emotive, sepse shkënduar ndër shekuj, dhe sot falsaj ne kemi ne mund të ndjejmë jetën dhe emocione që kanë përjetuar gratë në pritje të çobanëve. Dhe sot mund të themi që kemi disa çoban modern, sepse imigracioni nuk ka ndaluar. Po. Vazhdon në të gjithë botën, është një proces sa i nevojshëm, po aq edhe i dhimbshëm njëkohësisht. Kështu që unë jam shumë e lumtur që jam rikthyer me këtë këngë, sepse është këngë që ka lindur në po breg, për breg ose për breq, aty ku lind matmuja në vjemrim. Edhe është një këngë që më përket, që na përket, po mendoj që të gjithë shqiptarët e gjejnë veten në të. Jam shumë e lumtur që kemi mundur ta rikthejmë në vëmendjen e publikut, sepse është kënduar, është vetëm një version realisht që themi ne origjinal, po që është gjithmonë është këngë e popullit, këngë popullore që është kënduar nga Recep Kovaçi, po, me orkestrën e Çiftelive të drejtuar nga Zef Gruda. Dhe versioni im, që është versioni revamp ose një version i ri i risjellur për publikun edhe më të ri. Jam e kënaqur që kam marrë këtë shije pak të rafinuar edhe kënga, sepse është realizuar me instrumentat muzikës klasike, me violoncel edhe arçiliu, që është një instrument barok. E plus të gjithë eksperienca jon artistike e të gjithë komponentëve që e kanë sjellë këtë këngë, i ka dhuruar akoma më shumë aktualitet dhe do thoja e ka pasuruar pak më shumë ndoshta. Unë kam bindjen që përveç këtij misionit për të risjell diçka kaq bukur dhe për të bërë një rikthim jashtëzakonisht unik të Hirsit në këngën shqipe, ke pas edhe një mision që më duket se e ke lënë pak këznën hije. Me çdo kusht e ke bërë bashkëshortin ta dojë dhe të vlerësoj më shumë kulturën lumjane, kam të drejtë, sepse dhe ajo është i përfshirë në projekt. Realisht, absolutisht e vërtet, po ka ardhur shumë natyrshëm, nuk ka qenë dhunë absolutisht, i dhunë shumë si proces, po Jakob si përgjenjë shumë këngët të folkut shqiptar, sepse thot është shumë i larmishëm dhe shumë i pasur. Normalisht, a i duke më dashur mua, donë edhe kulturën e vëndit tim edhe gjuhën edhe këngët, edhe unë jam temas e lumë për këtë, se ndryshe nuk do kishte një marrëdhënie të shëndetshme mes nesh. Sigurisht. Por
qëllimi kryesor dhe piknisja e gjithë këtij projekti dhe më pas në finalizimin e një videoje për mendimin tim shumë të arrirë edhe të bukur emocionale se jemi munduar të kapim disa pika kyçe edhe të bukurive të kuksit, kemi dashur ta promovojmë, por zanafilla e gjithë këtij projekti e tjera, rezultati ka qenë dashuria ime e madhe për folkun ton në momentin që u takova me të. Dhe kjo ka ndodhur të drejtën jo shumë kohë më parë, ka që në 2019 që unë kam dëgjuar për herë të parë këngën e Çobanit dhe që herën e parë kam qarë dhe jam emocionuar shumë dhe thash unë duhet ta këndoj kjo, është më përket. Është kënga ime, ndjeja në zemër, ndjeja në çdo qelizë të trupit. Dhe aty ka qenë zanafilla e gjithë këtij projekti që shpresoj të do finalizohet me një CD shumë shpejt, po kohë nuk kam sepse për shkak të pandemisë çdo gjë është ngadalësuar. E kufizuar e kështu. Pra, ti veç na dhe një tjetër informacion shumë të rëndësishëm, që kënga e Çobanit është vetëm njëra nga shumë këngë të tjera lumjane që kemi me pas mundësin me ishiu në formatin edhe mënyrën e hersit, apo jo? Po, kjo është e para. Ne kemi regjisuar dhe këngë të tjera, po për të bërë video, ato video dhe këngëve lumjane nuk mund të mendohen të bëhen jashtë lumës, të drejtën, ose jashtë kuksit, kështu që unë duke jetuar në Itali është pak më, nga dalë si procesi duhet vi gjithmonë të regjistrojë, të bëjë video, ustime, po plus koncerte jashtë shtetit, angazhimet, duhet gjithmonë të organizohet puna, por ky është fillimi një projekti shumë, i projekti do të thëtë jetës time, sepse shpresoj shumë të këtë projekt dhe dua shumë dhe dashuroj dhe kam gjetur atë zonën e veprimit dhe jam shumë e lumtur për këtë, mbas shumë studime, shkullumtime, shkultivimi, koncert thendi, më në fund kam gjetur atë thelbin e asaj që bëj edhe jam shumë e lumtur për këtë. Me këtë dëshirë, po mundohem me mund dhe shpirë të që të organizojmë dhe të krijojmë një tradit të një festivali këtu në Kukës, duke qenë se nuk ndodhin shumë aktivitet artistike, kulturore, por do doja shumë të jepja kontributin tim në këtë fush, dhe me datë 2-3 dhe 4 do të organizohet dhe do të ndodhë Gjallica International Festival, për cilën jam shumë e lumtur, dhe koncerti parë dhe të koncertin, dhe më pas do vjojnë aktivitetet të ndryshme. Pra, përfundimisht e keni ndarë vëmendjen që të këteni më shumë vëmendje të shqiptarve tek kuksi, tek kultura lumjane. Dhe jo më këtë sepse duke qenë përveç një fan se e muzikës sënde, kam pas kënaqësinë edhe rastin të shoh, të lexoj, madje të shoh edhe në intervista që keni dhënë në Itali, gjithmonë flisni me kaq pasion për këtë vend, për këtë kulturë. Dhe krejt kjo siç duket është jo më kat një projekt, dy projekte realisht shumë të rëndësishme, ky festival dhe këngët që do të realizoni. Tani të ndalem pakës tek videoja. Mund të mershe një nga ato kapelat e zonjave të Parisit edhe të dukësh e bukur, apo të mund të mërshë të calule plastike dhe të vendosit të dukësh e bukur. Por herë si zgjodhi atë qëfar kuksi ka, atë qëfar natyra mrekullueshme këti vendi ofron. Ishte e vështirë të realizoje në këtë format, sepse kam bindjen që edhe stilistet e kanë pa pak sfiduese këtë farë pune. Herën make-up artist është halla ime Lumturi Hodo, që është punon prej sheku që të më gjithmonë, sepse është ka lindur duke, është një artiste, është artiste, pik. A ju i ka jetuar këto zona, sepse familia ime deri në 95-ën ka jetuar në Kukës, i ka shëtitur të gjithë vëndet që ne kemi qënë, dhe veshe e lumës është një nga veshet më komplete, më të kompletuara, dhe nuk pranon shumë gjëra në kokë, përveç se gërshetave. është shumë e çuditshme dhe shumë interesante këj fakt. Shamia më pëlqen të deri në një farë pike, të mbaja, sepse nuk më pëlqen fëtyra ime me shami. Kemi edhe në gjithë ne, kemi komplekse tona. Sigurisht, jemi shtemë. Që në ditën e parë, ne shikonim që çdo ambient karakterizohet nga disa ngjyra dhe nga lulet veçanta, që nuk kishin në tjetrin. Dhe Halla Lumi, me gjenialitetin që e karakterizon, shkon dhe gjen lullet më të veçanta të vëndeve ku ishin. Ndo më thënë, të kujvara e Beles, ishin ato lullet këmbori, thosht ajo, edhe
gjetëm dhe një kërmil, më saktë. Po, e kishe si unazat. Që bëpër miku imi ngushtë. Më pas në Novosej, duke shenë si kur ishin shpikur ngjyrat aty dhe ishin një lajmishmëri ngjyrash, ujvarët u pojanit, poshtë gjallicës kemi gjetë lulkuqe. Do më thënë, gjdo vënd, qëfar nga ka ofruar, ne kemi marë. Nuk i kemi hequr, a i nga ka dhënë, praktikisht. E mrekullueshme. Edhe, nuk ka qenë e menduar, por ka qenë një improvizim, sepse nuk mund të mendonim kur bukuri që do të gjenim në këto vende që kemi shkelur. Kështu që i kemi lënë veten të lirë të improvizojmë. Normalisht kishim disa pika, por që shumica ka qenë emocioni gjallë nga fillimi deri në fund. Ne jemi emocionuar në gjithë momentet e xhirimeve, plus në video ishte edhe nëna ime, edhe mami im. Sepse unë doja të tregoja historinë e çobanit nga ana e femrës, që pret vllahin, mod, pret burrin, pret babain. E që e ndjen vetëm me zemër, sepse zemrës dëgjohet. Që e ndjen me zemër. Po, pra. E ndjen me zemër, sepse femrat nuk shprehnin. Nuk shprehnin emocione, nuk... Në zonën e kuksit, për shembull, zia, kur mbajnë zi, nuk veshin as ngjyrë të zezë. Nuk është në traditë. Kështu që është... është çdo gjë statike në këtë pritjen e tmerrshme shpeshherë, sepse gjithë ne kemi njerëz jashtë, ne jemi vetë jashtë edhe ndoshta kjo na ndihmon edhe në gjithë shqiptarët kjo. Po, absolutisht. Tani Hersi, edhe Indri, po të dëgjoj, Jo, po thoja që video është realizuar nga Endri Qenanaj, i cili zbuluan dhe që edhe ai kishte origjinën nga Kuksi. Do të thënë jemi takuar në set, ishte një takim në errësirë, po thuajse me komponentët. Okay. Jemi takuar në set dhe që aty jemi gjendur shumë mirë me njëri tjetrin, ishte gjë shumë e bukur. Tani, Hersi, prej asaj që kam pasur fatin të shohë dhe vetë në Kukës dhe asaj që farë mund të shohin, nëse hitë që asë gjënë rrugën që bëjmë për në Durrës ose në vendet të tjera bregëditare, Kukësi është i mrekullueshëm, ka një natyrë të mrekullueshme. Absolutisht, po. Ishte vështirë të përzgjidhje këto vende, sepse si kur përbëjmë më katë me një tjetër që se kishe pjesë të videos. Kam këtë një vështirë. Ka qenë shumë e vështirë dhe ka qenë shumë e vështirë të zgjidhim teket për videon. Ka qenë jashtëmase vështirë. Normalisht në 4 minuta këngë nuk mund të fusësh gjithë Kuksin, po ne shpresojmë që do kemi këngë të tjera dhe do të bëjmë këngë të tjera ku do të fusim ambiente të ndryshme. Po, pra. Normalisht kënga fillon me gjallicën sepse unë të gjithë këtë projekt, të gjithë këto realizime që po bëj, kryesisht kanë nisur në ditën që kam ardhur për të bërë koncertin Kukës në 2020-ën, mbas 25 vitesh kthesha. Edhe ky mal më dha një ndjesi shumë të fortë, edhe unë doja që në një farë mënyre ta tregoja këtë, prandaj dhe kënga fillon në atë lloj forme. Unë kisha atë imazhin që shikoni ju, unë kisha në kokë dhe ashtu realizova dhe isha shumë e lumtur. Kur e pash, i thash stafit, kjo ishte ajo që doja. Është e mrekullueshme. Është mirë, unë them gjithmonë, bëj atë që thot zemra, sepse kam bindje që asë një herë nuk gabon. Absolutisht. Hersi, përveç këti festivali jashtë zakonisht i rëndësishëm në cilin thatë e cekëm pra që do të mbahet me 2 dhe 3 dhe 4 gusht, përveç jush do të ketë edhe të tjerë që do të performojnë, këtë CD-n që do të nasjellë një këngë të tjera të kulturës lumjane, ju jeni angazhuar edhe në Italia, atje ku jetoni për 12 vjet me radhë. Jo më kote thash, kam parë intervista dhe performanca nga më të mrekullueshmet në institucionet më të rëndësishme kulturore të Italisë dhe aty jeni një yll i vërtet. I gëzohemi jashtëzakonisht shumë këtij suksesi. Faleminderit. Po besoj që krahas krejt këtij suksesi dhe angazhimi që keni në Shqipëri, jeni shumë e angazhuar edhe atje, apo jo? Po. Madje kam anulluar për këtë muaj, themi në Korrik, në Kukës kam anulluar koncerte mjaft të rëndësishme, po kisha dëshirën të ndërtoj diçka që ishte ndryshe nga ato që kisha bërë deri dje, themi. Aty unë punoj prej 6 vitesh me një orkestër shumë të rëndësishme, me të cilën kam mofluar në gjithë Europën me opera lirike, të rivizituara, edhe plus kam projektet e mia, duo, trio, e shumë ansamblet të tjerë me të cilin jam angazhuar. Jam jashtë masë e knaqur për gjithë e curin e karrierës, sepse ka qenë graduale dhe vërtet. Tani në gusht fillon sezoni koncerteve, gjithmonë në atë
frikën brënda që situata pandemike mos të nëndaloj, së marri frym. E vërtet. Hersi, përveç ko pas kohë vizitave dhe projekteve aty këtu në Shqipëri, ne kemi pasur fatin që të përfaqësohemi edhe në festivalin më të madh të muzikës evropiane nga ju në Eurovision. E di që ke deklaruar që je penduar që se ke kënduar këngën në Shqip, por edhe anglisht të ndlën të bukur. Por nuk dua të flasim për këtë rëfim, sepse kemi dëgjuar unë po besoj mjaftushëm. Më thuaj, e ke menduar që të rikthesh edhe njëherë që të garosh ose të konkurosh për Shqipërinë në këtë festival, të është bërë oferta, apo ndoshta ende s'ke ardhur në atë pikën që të ndash mendjen, ose të thotë zemra, bëje Hersi edhe këtë? Jo, them drejtën, e kam menduar të kthehem, po jo për Eurovisionin, më shumë, se sa për festivalin e radio televizionit që më munguan shumë. Ajo po, sepse aty jam rritur, kam kënduar për të parë 16 vjeçë, por nuk kam gjetur këngën akoma këngën që më bindë, them drejtën. Po e kam menduar pa tjetër, sepse kam shumë dëshirë të rikthehem, ajo është një fest e muzikës pavarësisht Eurovisionit. E mbi gjitha, mbasi unë kam qënë atje, nuk është se kam ndonjë pishman ose ndonjë gjë që s'kam provuar, po më shumë kam mall për ato provat, për orkestrën, për ato etet e festivalit. Ato na mbajnë gjallë në artistëve, mendoj. Unë jo më kote thashë që jeni një yll i vërtet në Itali dhe e kuptoj që nuk është që thjesht të mungon një skenë e madhe si Eurovisionit, po sigurisht krejt kjo ka të bëjë jo, mungon ajo atmosfera, me këngën shqipe. Publiku, me këngën shqipe, pikërisht, bravo. Tregon, sa arrimi për cilë artistët tanë, këngët e tyre, artin që po kryohet, muzikën që po kryohet në Kosovë dhe Shqipëri, të pëlqen kjo që po servohet publikut shqiptar nga artistët, nga muzicientët tanë? Si e komenton? Tani, italianët thonë, il mondo e bello perché vario, bota është e bukur sepse varion, ka shumë variante. Gjë që po pëlqen më shumë se sa artistët si individ ose si single, po them, është kjo tendenca e krijimit të festivaleve, edhe të krijimit të mundësisë për publikun që të shikojë gjithmonë gjëra më ndryshe. Po. Artistikisht, them të drejtën, nuk është se i ndjek me kaq fanatizëm, sepse në përgjithësi nuk flas për gjithë, po muzikantët nuk është se dëgjojnë shumë muzikë. O të paktën ajo lista e playlista ime është e kufizuar, sepse ndoshta merrem me studimin e disa gjërave dhe jam e kufizuar aty. Por nuk di të them një opinion në përgjithësi, sepse nuk është se i kam ndjekur me përpikmëri që të flasë, që të mund të flasë diçka. Por më pëlqen tendenca festivaleve, sepse nga vitin vit, ato duhet gjithmonë të kërkojnë artistë të rinjë, dhe kjo sjell risi dhe sjell pak fresh air për publikun, dhe është gjithë shumë e mirë. Tani Hersi, unë do doja shumë që krejt këtë intervjist të zhvillonim këtu në studio. E di që je jashtë zakonisht e zërë. Po shpresoj të abëjmë së shpejti. Me aktivitetet dhe ju më kotë po them këtë, sepse po uroj dhe po shpresoj që shumë shpejt kemi me të pas në Kosovë, pse jo, me njofë më nga afer Hersi Kosovën dhe ne me pas mundësim me të taku. Unë të falenderoj shumë e dashur, se ti e shumë e mirë. Falenderoj që më shkruajte. Dhe unë e dua shumë Kosovën, kam qenë në Kosovë, kam qenë film bas luftës edhe kam qenë edhe për Eurovision, sepse fotot dhe i kam realizuar fotot e Eurovisionit me Avni Selmani, cilin e përshëndes, dhe për veshën time është veshën time ka kuruar Blerina Plokoqi Rugova, që e përshëndes, sepse janë dy njerëz vërtet që vlerësoj shumë, shtu që do doja shumë edhe me shumë dëshirë do të kthehem Kosovë, me siguri do të ketë rast. Unë të falenderoj shumë që keni ka shumë respekt edhe dashni për këta njerëz të cilët të dua në përmjet artit të në të mrekullushëm, për ne ishte privilegj të realizonim këtë intervist, dhe unë po them që mënyra më e mirë është të përmbyllim intervistën duke dëgjuar këngën e Qobanit, një ripërpunim, një verzion i mrekullueshëm që Hersi ka sjellur këtë ditë. Faleminderit, ju përshëndes.